Ne shqiptarët jemi popull interesant, mund të ofroj kushdo sa të doj e t'i mbrosh ngjyrat e tyre, kombit tyre, flamurit tyre, ne prap do t'a përmendim vendin tonë dhe do t'i bëjmë krenar shqiptarët kudo që janë. Janë personalitetet shumë ta besoj unë shqiptarë kudo në botë që kanë qenë të suksesshëm në sportet të ndryshme, kanë treguar sukses elitar, evropian e botror, por që gjithmonë kanë thënë se janë shqiptarë, gjithmonë kanë përmendur Kosovën, gjithmonë kanë përmendur kombin tonë duke e quar lartë emrin e shqiptarëve gjithandej. Një prej këtyre personaliteteve s'ka dyshim se është edhe karatisti i njohur, është fjala për Enver Idrizin, i cili ka ardhur në Kosovë. Arsye realisht kas i realizimit kësaj bisede është fakti se gjatë kësaj fundjave Federata Karates Kosovës ja dha çmimin karateisti më i madh mbarëshqiptar dhe ne sot ja ku po bisedojmë. Mirë se erdhe. Faleminderit, ju përshëndes gjithëve. Jo, kom deri që në emisionin ju u mendova që kanë mendon bonbon, tash doni bonbon më dawn atin. Po kështu me mbëlsi që të shkoj, por edhe bën. Po, çfarë? Brand. Ju faleminderit shumë për programin që më keni ftu edhe knasja ime me ju veçë. Faleminderit shumë. Ma merr mendja se në fakt e di ose ma merr mendja se ju këto letrat ku të shkruhet një fjalë nuk është se i çmoni shumë, ju çmoni punën dhe mirësinë e njerëzit. Por edhe kjo është një copë letër ku shkruhet karateisti më i madh mbarëshqiptar, po fjalët janë shumë të mëdha. Si u bën të ndjehesh? Po, shumë bukur e tha këtë fjali, unë edhe e thash para disa ditëve këtë fjali, thash, ne nuk folim fjallë të mëdhaja, nuk di me folë, ato për poetet, për biznesmenat, për sportistët dhe politikanë, ne kena vepra. Kjo është 35 vjetë karierë, edhe besoj që shumisa këtu që onë edhe karatistat më të vjetër, këtu sportistat edin rrugën tonë, bashkëna qene për rrugtime, po vjen shumë keqë që në atë kohë në akon të izolumë edhe dini vetë që këtë sotat kanë qenë gojdhume, s'kanë vujt me mërë, të ka po shumë talenta, ndështë edhe ma shumë talenta ma të mirë se ne, po që tërë ka qenë eforia shumë e madhe që njerëzit si kanë kuptu që Kosova nuk ka qenë Kosovë me flamur komtar, po ka qenë me flamur tjetër, edhe asë një pineve s'kanë vujt me mërë që me qenë aji që këna dashtë ne. Ma fërsisht që këmë pas për gjithve e këmë trajtu Kroacijën, se Kroacija edhe ne e këna një këndështarë të njëtë e këna pas Sërbinë. E përgjë ata, ju më shku dhe atje këmë marë pjesë, se këmë di që këna me gjithë një ngropësi, se ku këna shku ne, ti mundesh me thonë që jam Gjermanë nëse Kroatë, se ku me di qka. Por nuk të lejon vendi, sa ata e di që pikë kësaj likurës për me dollë, unë jam Enver Idrizi, mu të më kanë tirë kur njerë, asë Enver ose dërni emën tjetër, po Enver Idrizi, vest Enver Idrizi është flamur i kombit. Absolutir, po e njëri dëshmuar me punën e aktivitetin e çmime të shumë të atë pranuara gjithandej. Po kjo termi mëj madhi i kombit. Qëfar ndjesie taj e kur dikush i drejtojt kështu Enver Idrizit, je karateisti mëj madhi i kombit shqiptar? Po shi qatë, unë këm pas sfat, të rëgohë këm pas sfat, edhe e palimdrej këtë stafin e Federatës të Karateist të Kosovës në krye me prezidentin Nismet Krasniqi, i cili është potencial i madhë për më konë prezident për Komitetin Olimpik, i cili din me punu. Unë 20 vite e vi këtu, ka pas edhe delegacionet tjera, asë njerë të më kanë afru dhe njerë me tonë, unë si më ka lipi kur gjë, asë këm lipi dhe një titu, asë këm lipi dhe një vend për me punu ose diqka, për më goni gashën për me ndimu. Edhe pjesa maj madhe që e ku marrë këtë këtë, nuk është vetëm me qenë medalja. Ati onë edhe 4 segmente, dush me qenë mas pari njeri, me ditë, me kajtë, me keshë, me ndimu. E që atë e elementet që e bëjë njerëzit shemën se ka shumë sportistat mirë këna ne. Unë e marrë medaljën, bëma ki, unë jam i juvi, por medalja nuk është me thonë që unë e ku marrë medaljën, që është duhet ku me di që amë bo. Po fati mirë, ka njerëzit që jëndë meshëm edhe duhet me qenë një me shku për para. Nuk ka lidhe, bëma ki, s'kish me qenë Enver Idrizi, kish me qenë dukush tjetër. Ne duhet me përcila ta. E, po mirë, nëse nuk do t'ishte dikush tjetër, do t'ishte Enver Idrizi, pasta i kështu dhe anasjelta, se themi. Po ju jeni dhe keni bërë punë, keni qmimet shumë ta. A ka një qmim që do mësë shumë ti që thu për këtë mburo mësë shumë ti? Po, unë mburna për këtë qmime që mi ka ndonë, shambull, unë jam shumë i lumtur, shambull,
vitin 2001 më ka dhënë presidenti historik çmimin më të madh nderi Kosovës në Teres. Ai çmim shumë i madh për mua. Edhe mbas asaj çmimit në kohë çmim më të madh që më më marr mua. Këto çmime të tjera këtë që ku marrëm, jam qytetar nderi Mitrovicës, si jam i Suarekës, se shumë vende tjera, 2-3 shkolla ka ndonë emrin tem në Maqedoni. Këtë epiteti që ekzistojnë, jam nderi i Shqipëris, këtë mi ka ndonë epitetet. Pra, këto të bënë më tepër të përmbushur? Që qëtë, neve sportistat jena shumë, me në dhëndimi njojën e nga të knoqën, adin. E këto 20 vjetë të fundit, për di ka jonë, nga ka shqyqu asë njonën. Jo vetë mu, asë një sportist tjetër, se kanë pot probleme tjera për me imbush dosende tjera vetët, se pasport, art, kultur nuk kiti shtetë. E që ati kanë bo gabime, po bestoj që qëta shkur vjen ekipa re, jam i sigur që ka me nërdu sportet, se në Kosovë, se më zeki një tenisi që është i mirë. Dhe me pa tenis, a mundu me shku për para, anë që jam unë e karatist, po du të me pas një tenis. Që ta është kena shansë, kena një shqiptar që apëshen njerëzit nuk e njojnë, është njështë një vjeqarë është në formullën, formullën 2, që ta është në formullën 1, është maj mirë se shumë maheri. Se së besojnë shqiptarë, ta këtën që është shqiptarë dhe nuk është. Zendelin bëj emnin, dhe me këtë një ndër potencialet matë botënor, me qenë nëmër njën në botë i formullas një, kur kush nuk e këshyra ta. Ka dhe shumë sportista tjerë, që në kanë pru këtu, në kanë zborë këtyre, në kanë bojë epokën e re me medale olimpike, ata duhet ne mi këshyrë, mi për cilë ata, se ata janë ardhëmëria janë. E përse ata, ju kësha lutë kredve, si të apilojnë që ta është me lërëzu dosende, se sportet dhe politika dhe biznis janë të përbashkët. Njoni pa tjetërës mundën, po këta tre segmente që përmenda janë në bishtet, ata janë ambasador të një shtetit. Edhe besoj që kena shansa që ta është në tarnëme se ju në Kosovë, ju i ata që duhet më dheqë. Ju një tri, kini shumë verzione ma të mirë se ne që kena qenë pak ma rupt ma të këshia, pëndejt zërsh me të këshia, që kena shumë e gjysë patikës, kena pas kushte, ndoshta kena ungrë buke qaj që jetojnë edhe kena orë në ato vende ku duhet. Po ta shë rinia, shamë të pia Amerikës edhe në vendet ku duhet, ka rini që të tranon, që këtë botën e tranon një Kosovën. Kosovë është një vend i vogër që kena shansa ne mi mnedhe dhe mi bashku forcat, më zme këshyra në politike, jo kjo është k Shqiptarë edhe në Kinë me lindë Shqiptarë, se pjesët e Mercedesit prodhonë edhe në Tajlandë, po Mercedesit e Gjerminisë. Që atë përdojmë atonë, duhet me jodonë për parësi krejtëve. Tani, kjo mënyrë që ju e shpalosni në këtë bisedë, fakti që duhet kultura, arti, sporti të veqohen, me qënë si janë ambasador të një vendi, realisht bëhet fushatë e madhe në kampionatet botërore në futbol, se përfaqëson 11 persona në fushë, përfaqësojnë komplet shtetin, pastaj në karate ose në boks, një individ përfaqëson komplet kombin. Në këtë rast, vërtet që janë ambasador dhe duhet të punohet në këtë aspekt, ju po kuptoj që jeni kritik ndaj mënyrës se si është punuar për këto 20-21 vjet të lirisë. Shiqo, ka dhe sendet mira që janë bu, nuk mund shmi mi kritiku edhe politikantë edhe që, po ka shumë sendet këshia. Se në Kosovë ne dim kreq që ka i, sa sende ka një, sa gjëra ka një, edhe dim kreq që ta shkua shfojë. Po kada ka dole në t'u largu këtë gjëra, edhe kanë marrë ditë e mira për Kosovë, që pëndoj ditë e mira, nuk dërme tonë ditë e mira që kanë me shku do, se kanë marrë do, po o ka vjen rinia. Po ditë e mira nuk vinë vetëm duke i prit ato, po duhet me punojë. Ta shkena shansën. Ta shkëna shansën për mjanis me lërzu Kosova. Nuk mundet më mbajt 20 vjetë peng, ose 30 vjetë, se kjo nuk është diktature e mërshëm, për më dhejsh nuk është një sport, ose një politik. Ne duhet me bo sistemin 4 vjetë plus 4, se kur bota që ka Amerika, ne në matë meqëm se Amerika e na. 4 vjetë, kofshë i mirë, për t'jo apëm dhe 4. 8, bas 8 vjetë e bojshë të në mirë, se vinë matë 3, matë mirë, matë meqëm. E që ta njerëzi mundën me napru njëve ardhëmërin edhe novitetet e reja për Kosovë, që Kosova nëtëra me aposë dhe akmi krejt bota. Në jena vendi vogër, ne për veç me ardhë mu bashku forcat e biznisit, pi Amerikës, Australi, Zilan 3 edhe Evropë, vetë me ardhë që ta forca, ti në Kosovë njerëzi vinë turizm këtu. Po, po. A ma së pëdojnë. Ju vetë jeni në diaspor, jetoni në Gjermani. Qashtë. Dhe ne edhim që për shembull diaspora qënë pare në Kosovë pra afërsisht sa gjysa bugjetit Kosovës, vetëm zyrtarisht sa hinë.
është ashtu sa shpenzohen brenda gjatë qëndrimit ato sllogaritën. Pra, sa gjysa buxhetit Kosovës që në parën Kosovë diaspora. Ju thuni që nëse bëjmë gjithë bashkë dhe dim udhën ka do të shkojmë, do të jemi më mirë se që jemi? A di që dhe me tonë, unë vetë që njohë që jam në rjetin e biznisit pi Amerikës edhe Evropës, edhe vesh me orë 10 njerëzi. Jep janë 10 njerëzve punën këtu, ti njerëzit kanë marë këtu, kanë më që di që akumendojnë me Kosovën. Kosovë është 1/3 e një qytetit Berlinit shambët. Bërën e sopë Gjermania së është, 1/3 e një qytetit. Dhe ku jena një kërkusena. Të mund e me regullu vetëve që janë botënori, me dhonë, mas pari duhet. Me ndresh infrastrukturën. Jo me bo sikur vendet aziatika, ati një shpi, ati një shpi këtu. Me ndresh sistemin e sigurijës, që si që të shqiptarë me pas sigurin e vetë. Këtë mund e mi bo këto ne. Edhe ekonominë, pse me pas të rogën, me pas 500 euro, me pas 1000 euro, shemëll, të fabrika që egzistojnë, shemëll Mercedes ose Porsche, si, ata shkojnë Tajlandi ndreqin pjesë, ata e këshin pru ma minë në Kosovë. Më konë menageri mirë, e bjenë fabrikën ati, i punësën punëtor, me të mjadonë 3000 euro, 4000 në Gjermani, t'i jep 1200 euro rogë t'i e zëtni, i ki të natë mirat. Këto e sende shkurt, adin. Po. Se ka këto për me i në të polemika, unë di shumë se... Po të prendaj edhe po pysi, ju vetë jeni jashtë vendit dhe ju dini më mirë se unë, natyrshëm se si mendojnë shqiptarët që jetojnë në diaspor dhe si ndjehen emocionalisht ndaj atë dheut. Si cili që qodë më nxesë, besomni, si të pi meje edhe, maja, si cili që qodë, si të qërë sytë, i ka sytë të adhe vetë, të Kosova. Mas pari e tirë, si ta ka nonë në gjallë, e tirë vlojnë, që shenë, a këni mirën, në si cili pja tinëve. Dheve ka taj kanë dite minimum disa evre argjën vetëm për telefon që e tirën në familjen. Pra, në letë themi se cili ka mundësi shansë, nëse do, thjesht të harroj Kosovën, të bëj një jetë të mirë atje, pa u brengosur për këndej, por nuk e letë diqka brenda, apo jo? A diku shko me arru Kosovën? Ata që jënë konë Kosovë 20 vjetë, ata kanë me shku për i këtë ujtë. Nëse nuk din politika re, mi mbajtë ata në Kosovë, ata kanë me shku se ata i kanë mledhë dardat, edhe kanë me shku për i këtë ujtë. Ata të Evropës, ata i kanë synin në Kosovë. Qash ti koshë që tënë e merë veshë, atëre e bekteshë, atë në gjështu. Po, ashtu thonë. Po, mi unë po pysë kështot në përgjësi për diasporën, sepse ju si pjesë e diasporës, po edhe në basë personalitetit tuj, e dim qëfar kontributi ke dhënë edhe për çështje humanitare. Edhe atje në Gjermani. Unë jo me larkë se sot e dëgjova një rast që një fëmijë ka përjetu emocione kër ju e keni vizitu dhe e keni ndimu në spital atje. Edhe sot e kujton, tartë ne nuk do të përmendim emra, po edhe sot e kujton me shumë dashuri kër i ka shku Enver Idrizi për ta pa. Ata e në konë, 20 fëmijë në konë, kanë arë për përimet e zemrës edhe ne këna qenë për në basë, bashka qenë edhe ekipa juve njështë njëshit. Ajo është vesh një pik në deti, edhe këna pasë sfatë mi pështu, sot da ideali është i martu me jeton lumëturi edhe ata edhe thmi tjerë, po e ka qenë vetëm një pik, se ku ka pasë qësë aktivitet të sen dhe ne, në minë njerë këna qenë partë të tjene. Duhet, edhe sot, edhe ne të rrëdo petë këna mindimune, se ne e na përqato, ne e na lindë përqata dhe ne, jo që folim që e dojmë atë dhejmë, por ne këna dhëmë vepra. To që tonë diaspor, shamëll, adin që asë pëjim me emna me asi, po a mundesh me shamëll vjen një shqiptar, pi një prelezi, Kosovës, vjen i ndresh 4 stadion në matë nëjë në Gjermanije, i ndresh stadionin e Bajernet, ati që me tonë stadionin e Bajernet, Gjevdet Tajeti e ka emrin, i cili kanë dimu 3 luftave, ju kanë dimu humanizm të madhë, edhe atë njerën kërku s'karë, mi adonë një mirë njojë, mi tonë, Allah të kovë, që ki bo, pa i njerën nuk nuk paracit dhe të kërku, për për vendin, dhe me kune e njofë mbi 30 vjetë atë njerën, dhe me shdo herë ku ka pas, shemëll e ka klubin e vetë futbolit, i ka ndresh me, nuk ka që s'ka po në Gjermani që i ka finansu njerëzit, ato se një kërkush. A din sa jonë sa Gjevdet Tajeti, asa njerëzit që i ka finansu, nuk jonë kërkush, se njerëzit kër të ndimon dhe kuna atër janis me ikë, i vjen i nati. Së në di kër i kun pas kampat e Stenkovcit e Blatsen e kret ato, kër i morën Prishtin, e kom pa dëmas me të nënë këta, e kom taku njerën që kom pa dhe kom shku me për qapë, apo mnjetë dyku, për qysh nuk njerën dhe Idrizi, njojnë krejt, apo mnjetë për dika.
Po mërë pi gazeteve, nuk deke me tonë që e këmë pa unë të tele ati kajtë. Pa jeti Pistenkov që të këmë pa. Edhe më ndarë ka asë më kja arrua. Për nuk kjo 1921, kjo para disa muje. E përdu me tonë, njerëzit tonë pak shqiptarët kërë të ndimonë atëre pak kanë qepë më nguju. Jo, vëzdimi, duhet më bashku, më ndimu një një tjetërit. Kërë të më bëndi një të mirë, në duhet me qështën me të mërë të mena me tonë falimdere. Jo, më konë bukë përmes me tonë vada qemë, ndimonë i stashtë, e, kërë gjohë së është ki. Qështën eve në gjujnë, akudanë. Të pakten me respekt dhe mirësjelë, në mos me... Lipim një kur gjose, kur t'ja bërë një të mirë, nuk zguzdo me lip kunder të mirë. Normal. Aja është për dhëratën e Zotit. Po. Dani, bë mirë që folëm kështu për temat të ndryshme, po që se cila prej tyre që ne folëm lidhët me fillimet tuaja. Kur ke fillu në karate, e the që ato gjenerata kam pas fështirë. Për kushtet të rënda, edhe për ushqim madje, që të fillojnë stërvitjet e të arrinë suksese. Por ja, jo vetëm ju, po kemi edhe disa personalitete në sferat të ndryshme të sporte që po kështu kanë arritë suksese në ato periudha të vështira. Pse sot kemi telashe pak, nëse i kemi kushtet më të mira? Problemi është që unë ja kam fillun në Shkupë më ushtru, trener ka qenë dhamja Enver Idrizi, edhe... Ne këna qenë lidhën me karaten e Kosovës. Unë një këtë generacionët edhe në gjithin akon këna ngërë për një goje. Këna shkune për seminare bashkë në për vitet 80-ta. Unë jam aktori viteve 80-ta, 90-ta, dhe 2000-ta. Kjo është karriere gjatë, o qështu? Unë nuk ka luftar për reprezentacioneve botës që s'ko marë pjesë ma ta. Angles, Frances, Japan. Me këtë ko marë pjesë edhe kom bilancin matë mirë në botë për kredve kom. A e marë minishant, asë këmë pas doktorë, asë profesorë, asë këmë pas kërkon tregovak, ne këna pas kushtet këshia, që dojerë më kanë nënë dhe familja këmë këdojnë, por ne këna ngërë buke qaj, djapë, kërë e bëshim asë qajnë, mi a gjitë pak sheshera, ati u knashim. Ta ne i këna këtë kushtet, pës asë të gëzoj me hongër, asë të gëzoj me pi, dhe me fukaron atë ko, fukaron këtë ko. Kjori një ajani ka këtë kushtet, po, ka dalë, Bëba internet edhe nuk mund më qunë 4, se dhe në 4 jone për internet, a i duhet me shku në 4 në malë. Për me për rezultat, po edhe tashtë rezultati, kur ta merë, ose e bon një këngë të bukur e dini ma mirë se one, është rezultat i Facebookit. Nuk është më rezultat, kur ka shkujt një për gazeta, e kanë qurë letrë në Amerikë, vëllaj Enver Idrizi u dorë njën, e ka marë vendin e portë, a dinë si kur ka tundi, kur ka po Gjemal Rubrija dhe këta sendet. Po thuni që përshkak mënyrës se si po jetojmë, ka më pak interesim për arte marciale konkretisht, edhe për sportin përgjithësi. Komplet për sportin, se nuk kanë kohë. Ne kërë në shku i shamë, e këmë bostë të rivisi, një më qumë më nxesë, këmë shku në malë, këmë ushtru. Tëra në 12 një këmë ushtru, edhe treningi i fundër, kërë ka qenë orën 7, këmë pasë dheri 9, desa këmë marë të shpia 10, kërë këmë marë të shpia, që e qamë ka jet s'kum pas asë telefon, s'kum pas asë internet, asë kur gjohë. Kërë ka bon 11 satë, në bëma kjo në më konë shkollën e 8 t'i fletë. E shash, cili ka zëmë t'i pithmive tonë, fletë në ora 11. Së mujsh me gjithë, këtë tonë e për... është e fështirë, për t'i thonë t'i kërë... Që aja problemi është? është absolutisht e fështirë. Po që për shambull, kemi shambuj të pejës konkretisht, në zori kampion, gjudos, më smirti Aty është familja Kuka, është Sylla, Agroni edhe Toni, ata kanë tradit, si kur që i komë mune, edhe kanë tradit, ata kanë tradit babademit, edhe pjatimre nuk mundet mës me dalë kampiona, se ata e kanë tërgu vetën, ata e në historia e pokës trejona, ti s'mundish me jam hu, ti mundish me jamar edhe setën edhe pantollat këtë tonit, ama s'mundish me jamar rezultatin, edhe ne duhet me përmbajt ato me shty sa ma tepër për para. Majlinda mo, s'ka që a nevoj mu të regua, e ka të regu vetën. A këtë nështë të sej du të me andonë vendin mu konë ministrë e sportit, a ku më di që mu konë, e ka në dëshmu vetën. A mund të bëjmë tonë kukat të tjerë të profileve të tjera të sportit? Mundet, si s'mundet, për të shqiptarët vetëm duhet filling i vogël. Një të sak e vogël, shqiptarë i shkon nartë. Për duhet marrë eksperta, duhet se vendorë kur njerë kërkus të ka bëj madhë. Po t'i parë është judo, a karate është më së vikë, ma dhe se judo,
edhe në karate vetëm mungon një sekundë I vogël që I kanë mendor edhe kampiona olimpik, edhe kampiona botënor, se ne kena talentat. Okay. Edhe trenera kanë edhe krejt. Po duhet pak më tepër me bashkëpunu me punu, okay. Se momentalisht kjo ekipa e karatesh që është me Ismet Krasniqin edhe me Nazmi Gashin edhe ekipa që është, edhe trenerat është fenomenal, super ka shkon. Pra pak gjë pritet, kështu po na thu. Pak gjë pritet. Besom, unë po them se çere, Supermena nuk ka. Po patjetër. Supermena nuk ka, po gjithë kur ekipotin finale kur u për 1 sekundë. A çka të kish fitu? Dhe me, është më mirë saj. Mm-hmm. Po ne duhet me pru çat sekundën për me shku matut e për me fitu. Edhe I shansat I kena të noje, kena. Kushtet, që më Kosova ka pon kushtet shumë të mira sportisteve. Kreti kanë kushtet, fiton medalje e ki që kash, fiton medalje e ki që kash. Për para neve, në kanë donë vetë që bapa dhe e po vjetë dremir. Është nëzitje pa tjetër që të fitosh medalje dhe të shpërblesh, për të është nëzitje e madhe, dhe I po thuni që edhe në karate kemi talent të mirë aktualisht në Kosovë që mund të bën emra të njohur. Shumë. Kena dhe ne sportista të mirë që janë pi të parit dhe në 5-in bot, 2-in, 3-in në Evropë. Kena shumë karatista të mirë kena këtu. A është karateja sigur se ka qenë para 20-30 vjetër sot? Nuk ka, atër e kom karatera shumë e zdorë që më kom. Atër e di që me qenë ti unë atë noja me japar me asitashe tjetër generacion. Por ne duhet me përcilë këtë generacion. Okay. Ne nuk guzojmë tonë, a din ku shenë akon ne. E kini po atë në këto në gjithve, ti nëse nuk e donë babën tonë, ako me doshtë mija jotë. Sa është I mirë I keshë, ku mi disë që anë ditë, ju duhet me kuptu që une, ju më konë këmë pasë sfatë për zotit, këmë marë pjesë në përvendet tjera, une këmë marit rezultatit. Unë I kom 4-5 medale evropian, 4-5 medale botënori kom. Edhe një nimi turnira, dhe me pikë kampionatit regional dherin botënori kam këtë medalje të ne. Po ka një ardhin që kanë qefë dhe mi muhu ato. Të jo, jo konë, jo se konë, jo konë ati, a faktikisht kanë mësu pi kasetave të mija, kanë marë CD të mija, do që kanë qefë me manipulu, edhe kanë një për drumë, kanë një që nere kanë shu kasete për me mësu një... Kam të gju, tani, ne mund të diskutojë, kam të gju që po, kam të gju për këto, Po, di personalisht që njerëz më falë për mënyrën se si bëj krahasime, por është vërtet, kam dëgjuar nga njerëz me kasetat filmave të Bruce Lee kanë mësu karate. Ç'është thua? A mësohet ashtu sporti? Po mundet, shamën Gjakovi ki do djen, që kanë pas kung fu, janë shumë djenë mirë, mes kasetave kanë mësu. Mundesh, kur do me mësu, mundesh, po unë e më konë që ku marë pjesën për krejtë këto vende, unë zekon të bëllu në nëzitë. Asë mëse që zotë me tonë, unë jam maj mirë, ma si, po, I kom dohë që ati. Mundën I ketë me marë për rezultatën, kërë kësë mundën me marë. Absolutisht. A këtën mundë, ketë më që Kosova, ketë bota, unë jam I juvi. A dinë, sigurisht kur ta, tu është edhe një problem tjetër, unë për du, ti për danë vetën 2-0 për ty. Si duni unë shkoj për këtu dhe për marë dënin... Pse po thua kështu, ka tendenca ndaj Enver Idrizit? 98% një. 98, unë jam shumë I njohë. Po, me gjitha të aty këtu po. Pa, që qërë, nuk mundet me pas, se s'ka argument s'ka. Nuk ka argument, ata veç që vetëm është problemi, adi ku kapën. Jo kjo është I Maqedonisë, jo kjo është aty, po ku këzën ti mi da shqiptarë. Ti mas pari duq me ditë rjedhen pi Kalvjen, pi meje, pi Ademjasharit, pi kredve, pi dika jena, pi një Shqipnije jena, për një jena shqiptarë. E the që kemi talenta që po punohet, po angazhohen shumë, që bota karates ka ndryshu, kush janë sot të fortit e karates në bot? A janë kines dhe japones, a janë popujt e lindjes? Evropa. Evropa është? Evropa, gjithë ka qenë Evropa. Evropa janë anglesët janë, francesët, italianë, gjermanë, edhe vendet tona balkanike. A për ndryshë edhe jonë, edhe japonesë, normal, po në atë kohë kërë më konë, une, si kërë të më këshinë bo mu në Tokio, atë jadin, u konë edhe pëtë pëtëm dëratë, edhe s'kom pas kërë njëtë problem në asë njënin, adin. A ka regjim të ashpër për qenë sportisti i mirë i karates? Pa, qere, sport që është... Ju I përmendit, darkën e mëngjesin, e po, të që ma mërmendja që po, por... Vetëm punë, një grope madhe punë, edhe mi ndigju trenerat e vetë, mi ndigju print e vetë, se sporti është një bikulimitet, është një kulturë e madhe. A sporti karates është shemëll filozofi e kinezve, japanve, kjo është diçka shumë e madhe. Ata mendojnë që jo sportist nuk din kërgjo. Për me shenë kampioni botës, duq me konë kokë,
Se ai punot me kokë, nuk punot me kramp. Të kthemi edhe një herë çmimit karateisti më i madh mbarëshqiptar, ju e vlerësuat rëndësinë emocionale që ka për ju një çmim i tillë. Çfarë mund të thënë për këtë çmim në fund të kësaj bisede? Me qenë më i mirin ka tonë do shumë punë e madhe, jo më konë më i mirin si të kore shqiptarë, po. Kom ndjerë për këtë epitet, edhe besoj që kur njerë nuk e kësha thonë, apo du me thonë studio të ju, që këtë epitet e kom prisë, e kom marrë dhe medale tjera, nuk po tonë vetë mu lavdu e kom meritu, po me të vërtet e kom meritu se kom bagasht medaleve. Këtë atash mujë, këtë me më marrë, atas mujë shë më marrë. Po, që të medale, këm pas shumë dëshirë, se këm pas të rastë edhe vitet 90-a më taku me shumë njerëti që janë sot edhe dëshmora dhe që janë asë, unë më konë punim tre luftave edhe ato nuk këm me hojë, shamë nuk këm qenë do është në vitë parë, po më konë ku dashë me qenë, edhe këtë medale ja dedikoj familjes në bretënore, familjes Jashari, me që në muzium, invalidave të luftës, dëshmorve të luftës, veteranve, edhe tërë poplit tim, ku i gjithësan, ku e ka emrin shqiptar. Të falenderoj shumë për këtë ndërë që i bëni ju poplit tënë, pesë cilit jam, edhe vërtet për mua knaci që pata mundësi sot të mbisedojmë në këtë emision. Falendere, ju përshëndesë në gjithve, ju kësha lutë, të janisim të bashkohëm njëni me tjetrin, më të bëjmë përqarjen, mes familjarëve, mes politikës, mes atit, të zgjidhim kush është më i miri, të anisim partit, startojmë, s'ka lidhe kush është. Me në lidhe është me shku për para, me shku rinia janë për para, që kur të rritën të mitë tonë, mes me në pas neve, të vala e shlirut, Kosovën, po të në botë kur gjo. Përshëndetje gjithve dhe falemderi për emisioni që më tutë. Falemderi shumë, knaci vërtet. Dashur miq, bisedova me karateistin më të madhë në bashkë shqiptarë, me Enver Idrizin, pata knaci të bisedojmë për tema të ndryshme, por që lidhët me kontributin dhe aktivitetin e ti, edhe në cilësinë e sportistit, po edhe në cilësinë e një personaliteti që gjithmonë e potencon të rëndësinë e unifikimit të shqiptarëve gjithandej.